nuk kam sulmuar asnjëri. Jo, jo, keni sulmuar para bashkisë së profesorit që është bërë atje. Nuk kam sulmuar asnjëri, por unë nga ata shoqërues që nuk ngjiten majën e zërsës me presidentin, presidentin gjithë ata nuk ngjiten. Është çështje përgatitje fizike, vazhdo. Dakor, të kthehemi tash ke çështje konkrete që interesojnë më shumë publikun sesa Jezerca. Fizikisht duken që jeni shumë mirë, madje Monika Krymalli ka bërë një batutë epike tek Fevziu kur është pyetur për videot. Ka thënë që është shumë mirë fizikisht dhe unë kam dhënë me provë këtë gjë. Prandaj mos u shqetësoni. Është energji. Po, është e ka nga Pogadeci, po. Po, po, të Pogadeci, po. Është energji. Po, se nuk do t'i themi tëra, po. Kalojmë ton tek pyetjet konkrete. Po unë ta thuaj. Ta fillojmë tani nga këta. E para një që nga ta fillojmë. Marrim raport me drejtësinë, pastaj raportin me cilën drejtësi? Raportin që keni ju me drejtësinë. Me cilën drejtësi? Me Ramaformën, me kë? Me kë? Spaku, spaku Trollakun. Jo, e kisha për ata që ashtu spaku. Po vazhdo. Ju keni prej disa ditësh po përdorni një gjuhë linçuese ndaj unë Ertin Dumanit, po. Unë, ndaj Tinit. Po pse çfarë bën Tinit? Çfarë është diktini ton? Çfarë po i bitini ton? Dum Dumani. Po si ti them? Ton ton Makut, Dum Duman. Po mi si ti them atë? Palaço. Po mi si ti them atë? Ja ta them un. Ja ta them un. Këto fjalin çu. Kemi bërë një denoncim në prokurori për një ndërhyrje që është bërë në 6 mars natën, që s'ka pasur rojë etj etj. Edhe kjo është 100% e vërtetë. Nuk ka asnjë reagim nga prokuroria, sepse prokurorinë kontrollon Edi Rama, Angjëlla Gaçi, ai kontrollon dhe Dumanin, edhe çdo gjë tjetër. Ai kontrollon edhe menaxhon edhe problemet që kanë këta që i thon Çimit, mos zgjini Erisa Xhixhon, e Teddy Blushin, e gjithë Etin Vasilin, e gjithë njerëzit e përkushtuar të LSI që bëjnë opozitë të flakt kundër këtij regjimi inkineratorësh. Tani kam i pyetjon për ty. A e di pse u bë spaku? U bë që të kishin pavarësi sa më të madhe prokurorët, se reformën e kanë bërë, nuk kanë bërë ata. Ata e kanë deformuar reformën. Prit. E kam bërë me 140 vota, se ka bërë askush tjetër. 140 vota e ka bërë Ilir Meta. Edhe i thirrë ata, hajde këtu, po. Më bënin lojra mu, jo Luli, jo Edi, jo ky, ai. To, to. U bë ashtu. Ata pasaj, prap me Lulin e me Edin i bën gjëra siç i bën. Me 69 vota zgjodhën Arta Markun nga 84. Ajo bëri emërime sipas shefit. Para asaj. Fal. Ajo bëri KLP. Bëri KLP, KLP ja zgjodhi spaku, KLP ja zgjodhi prokurorin. Kjo është e vërteta. Para asaj. Po s'jam marrë me këtë punë. Tani do të them për Dumanin. Dumani ka shkatruar imazhin e spakut. Pse? Sepse nuk them se shkëlqeu ai që ishte para Dumanit, po ishte më i kujdesshëm. Më i kujdesshëm publikisht. Po pra, sa i zbëri asgjë? Po më fal, pra. Ju doni një prokurori që të mos bëj asgjë? A do më dëgjosh mua? Do një prokurori të paktën po bën diçka? Po, zotë, a do më dëgjosh mua? Po. A do më dëgjosh mua? Po flasim për spakun, çfarë spaku? Dumani është vetëm një administrator i spakut. Nuk ka asnjë është i barabart ai në çështjet e tjera me gjithë prokurorët e tjerë. S'ka i ndikim fare, nuk do të ketë fare as tek prokurori Peka, as tek prokuroria Meta, as tek prokuroria Bileka, as tek. Ai bën shkresa në emër spakut për kinkalerira, për qell ato ky ajetit. Ai është bërë një zëdhënës politik. Një. E dyta. Kur Arben Ametaj. Është argumentuar drejt. Jo, prita fit. Politik nuk argumentuar. A do të ta them politik? Po ta them un, po ju doni të mlini. Po un jam vazhdimisht i përqendruar, prandaj bëj 4 herë sërit ditën. Vazhdo. Përqendrohem. Vazhdo. Kur Arben, se un bëj 10 punë njerëz, nuk ky është problemi im. Se korrigjoj edhe Teddy Blushin, korrigjoj edhe Çimin, korrigjoj edhe. Po vetëm një punë son. Përgjigje pyetjes. Mfal. Po për ta them un. Ti e mban më të mirë besoj që kur Arben Ametaj dha goditje ndaj Edi Ramës edhe Spakut edhe të gjithëve, dhe Erion Velis, ky zotri një mëngjes na mblodhi gazetarët, doli lajmi, të ti nxjerrun, se i nxjerrun. Se më nxjerr Tedi për 2 sekonda. Dhe u tha, prisin se do ketë zhvillime surprizuese shumë shpejt për Arben Ametaj. Çdo thotë kjo. Pak nuk është. Ky çeli gazetarët i smuketi. Ti je prokuror. Ke gjë, bëje. Më apo, pse jo, po pse bëj tani të flasim? Nuk është vërtet. Jo, të jashtë vërtet. S'është vërtet kjo. Po mirë, të nxjerrë. Tedi, të lutem. Jo, kjo është vërtet. Të lutem, që ata që të lutem, prit. Është off the record. A do më lësh? Është pyetur nga gazetarët dhe ka thënë. Po mirë, dakor. Tani, ore ma sill Dumanin këtu, pse më thet në emër Dumanit? Të lutem tani. Po ma sill këtu Dumanin. Po tani un po them ky është. Kjo është e vërtetë, po ke gjithë gazetën. Se do the record. Ke dy gjëra. Te Dumani ke dy gjëra ditë. Kërcënimin për Arben Ametaj, që shumë shpejt do ketë çuditëra të mëdha, dhe ato ishin kara gjithëllëqe. Ka ndodhur. Dhe ai s'kishte asnjë gjë surprizuese, ato ishin prapa të bukës që prapa aty ishte Erion Melia, edhe ai sqaroi Arben Ametaj. Prandaj e mbylli.
Po më bëmë, a ishte kjo? Po, po, po. A ishte pra të të bukës, po kishte për të, për t'i thënë Arben Ahmeta, në byllë e mos më ngasmoj Edi Ramën, se mua më ka vënë Edi Rama këtu, edhe rria tje e shiko punë të tuja, mos folë më. Po që Edi Rama... Val, val, e dyta. Luftoj, pa të ditë, pa të ditë, val, val, jam më leto në lojra, pa leje. Ata e në lojra, ato, jo Loli, jo të Soli, ata e në lojra. E dyta. Lori Soli, ato që shiten, që shu, po. Tani e dyta, në të njëtën ditë, të njëtën ditë që bëri kërcënimin Dumani për Arben Ahmetajn, që nuk nga surprizoj fare, vetëm nga bëri për qeshu kër e shpjegoj Arben Ahmetajn, se që ishte ajo. Po. Në gjithë gjë, dhe ishte një ndyrje politike, një presion politik, një presion politik. Po atë ditë, i pyetur për çështjen që zdia për Metën, tha se Elir Meta është kështu, se Elir Meta është ashtu e tjerë. Dhe këtë gjë e ka bërë disa herë, më falë, tjetër, si pas të dhënave të mija. Qëfar ka thëmë bërë dhe së monë vesh? Tani ka, si ka përmëndë dhërimin tim disa herë. Po, si pas dhënë të po. Ka përmëndë disa herë. A i të jetojt edhe unë do të jetoj atë brez pas brezi dhe cilin do, dhe cilin do, falë, që, jo, dhe cilin do, që bënd presione politike. Jo ndaj Elir Metës, Elir Metës si llogari fare. Fal, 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 jo s'është personale. Personale? Jo, jo, s'është personale. Nuk është personale që gjykata të përdoret për të marrë vulën Partisë Demokratike. Nuk është personale, fal, fal, që të tentosh të të godasësh Elir Metën. Nuk është personale, të lutem, lutem, që të shkosh të ndjekësh rrëvjerën e Elir Metës për të vajtë Elir Meta, që të ndjekësh gjithë njerëzit që rinë me Elir Metën, e nuk është personale zotri që të hapësh ti çështje. Në dhjetor 2019, në kulmin e betejës Elir Metës për të mbrojtur kushtetutën, e ka hapur ky mbi bazë të një denoncimi të një delinkuenti që është dënuar për dhunë familje, që është një punonjës i keqit e jasaj dhe me 500 probleme për çezdia. E ka hapur dhjetor dhe janë 5 vjet. Por çështja është 5 vjet. Por sot fal fal lutem, çështja është që mbahet 5 vjet. E qartë, po et. Pse mbahet 5 vjet? Jo, 5 vjet. Fal fal. Ka thënë ato. Ai të thot, fal, të thot, se unë nuk pres të thot që ka takuar me Gonigalin, fal. Se nuk presim, sa fërmend, nuk mund të thotë vërtetën, s'ka lidhje me vërtetën ai. Dhe s'ka lidhje me integritetin. Dhe nuk ka lidhje me integritetin. Jo, nuk e sulmoj fare. Nuk e sulmoj fare. Jo, jo. Jo, jo, ai ka me pluralizmin. Unë mbroj pluralizmin. As do të rejë, unë sa liberisha mbroj pluralizmin. Unë mbroj pluralizmin, ai s'është prokuror. Ai nuk është prokuror. Një sekondë. Ai është një zëdhënës politik. Zoti Meta. Ai po komprometon Spakun, sepse ai flet në emër Spakut. S'ka punën në emër Spakut. Fal, ai të flasë për çështjet e tij. Jo, kam një kërkesë për të tre. Dakor, e para, e dyta. Qa po bën ai? U lodh ai se po arreston drejtorat që shpëtoi Erionin. U lodh ai se lutem. U lodh ai se po arreston drejtorat që shpëtoi ministrat e preferuar të Ramës. U lodh ai se po arreston ministrat me shumë vonesë masi vjedhin zgjedhjet e kryebashkiakët masi vjedhin zgjedhjet me regji e të tjerë për të mbrojtur Edi Ramën, e se ka thirrë njëherë Edi Ramën. Ky trim i madh do luftoj pa ndëshmërinë. Jamë të ke, jetë trim, tire me diramë. Fute me burgë diramë. Fute me burgë diramë. Fute me burgë diramë, sepse të lutëm gjutëm. Sepse ka patur paralemrimin. Të lutëm. Këtë për më të lutëm. Enton. A i ka për njësa. Jo, jo, të tim, për në grasinë të kuptojmë. Qa krasinë? Se kraja nuk usur mua si nga juve, dhe ky që po bën disa gjëra, pak se më posulmohet. E ke shumë gabim. E keni prindë, e keni personale. Se nuk e bëtë këtë beteri për shumë bukur. Ju kalëm kujtesa. Tani në çështë. Ju kalëm kujtesa. Vetëm ta vatin. Fal, jo, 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 nuk ka ndryrë. Jo, jeni 3 me 1. Po këtë gjë po hyj. Po 300 bëni me 1 blin. Po këtë gjë. Mua do më lindë se vërtet. E para, fal. E para, jo, jo, të lutem, të lutem. Jo, të lutem. Të lutem, tani jeni bër 3 zëdhënësa të Spakut. Shumë mirë. Meni e dumanin këtu, tre zëdhën sa të Spaku, të Ramës, të Veliajt, kujnë duan. Dakord. Val, tani i marrë me radhë. Unë se kam përmend dumanin. Por, ai e ka të prukaj shumë, duke më dërgu dhe njerës, duke folë me kolege të tue. Tani, se nuk do të them, a ishim bashkë i ditë që më themu ti mos bërë gabim që erdhe nga Austria? A më the, po, që ishë në Austria që thangë po, ta iku meta, u aratis meta? I ka shpërndale, e vërtetësht, e vërtetësht. Po, se s'po them me gazetarë. Am the që ka thënë kjo gazetare që në prokurori gare madhe me disa tyre legendave se kush do firmosë arrestimin e Metës të Monikës? Është shumë e vërtetë. A? Po. Lemi të dalë nga Spaku gjithë, e vërtetë. Po, fal, a? Po. Jo, ne nuk kemi konfirmuar. Enton, tani. Po, zotëri, tani unë. Unë çfarë thash? Unë çfarë thash? Enton, tani. Unë çfarë thash? Ja ta them unë. Çfarë thash? Enton, tani të bëhemi serioz. Po ti je serioz? Ne kemi gazetarë që takohen dhe që do të bëjnë takime, bën takime informale me ta. Në qofë se ju s'keni është... Jo, është në zirin lajmen. Në qofë se ju s'keni është problem tjetër. Zirin lajmen, takim që fa kjo për kjo. Ata, kanë dërtuar, enton, kanë dërtuar rjetë një gazetarve, ne kemi gazetarën tonë,
Ka ndërtuar rritin gazetarëve. Dhe të mediave që financohen nga gjeneratorët nga PPP-t. Se kur do arrestohet, se ku do shkojë, se nuk duhet të thotë. Pa nasi media data të sakta se kur do arrestohet, kush do arrestohet. Pastaj kanë Shqipëri dakor. Pastaj nuk do të shikosh. Nuk do të shikosh. Tani të kalojmë tek spaku. Po fal, fal. Po pra nuk gjelë ta shëtemë se ka mundësi gjë zyrtare ndaj zotit Meta. Ka mundësi, a ka mundësi? Ska ndonjë urdhë. A ka mundësi? Po urdhën kur duan ata këtu kanë ata dhe do të nxjerrë dhe urdhën shumë për ata. Gjo. Zoti unë nuk kam folë për këtë zotrin fare. Edhe kam mendu dhe kam shpresu që ndoshta këj përbën diçka. Edhe ndoshta u dukë që përbën dhe diçka. Por e vërteta është që atë që bëri me Elton Qynon, ishte shumë e rëndë. Ishte shumë e rëndë. Pse e bëri atë? Për të mbyllur gjithë ato historira që dinë gjithë që këta bëjnë çdo hetim me regji. Marrin një pjesë edhe fshijnë pjesë të tjera. Për të bëri. Edhe ishte një skandal. E dyta, unë për spakun kam folur. Si s'kam folur për spakun? Më falë. Kur e kam që për të njërë në Elbasanin, nuk e kam akuzun spakun? Në kone e ti i krajës që ata duhet të hajtonin atë të opozitës dhe ata e quan në Elbasan, ndërko që dhe KLP-ja që ka shqetsuar ishe njëftuar nga deputetja Elbasanit në atë kohë Monika Kryemadhi, që ka konflikt interesi midis prokurorit të Elbasanit dhe kësaj çështje për arsye sepse vllai i tij ishte kandidat për deputet. Dhe këtë çështje në vend të hajtoni vetëm me prioritet sepse aty ishin përfshirë zyrtarë të lartë, Taulan Balla, ku diun e tjerë etj, drejtora etj dhe ishte çështje madhore për zgjedhjet. Këta e çuan atje. Dhe atje u vra njeriu, edhe tjetri është atje në burg për fatkeq, edhe që ka qenë një nga punonjësit më model në garda ku ka qenë në forca speciale etj etj për shkak të rrethanave sepse policia ishte me ata, sepse prokuroria ishte me ata, sepse spaku ishte me ata. Dhe spaku nuk bëri asnjë hetim serioz para zgjedhjeve. Nuk po flas për çështjen e dibër, si i kemi rënë spakut. Pse si kam rënë unë spakut kona Bekraj, sa fal, që nuk ka ndërhyr, që nuk ka ndërhyr, që nuk ka ndërhyr për senator para zgjedhjeve. Jo. Fal, fal. Jo, sot mos mund të dumanin. Po, më dëgjoj me mendje. Më dëgjoj me mendje. Lidhur me Krajën, Kraja është treguar shumë i kujdesshëm për të mos. Jo, jo. Për të mos folur në mënyrë politike, pavarësisht se ka bërë një politik tërsisht në shërbim të Edi Ramës. Por ai politikisht nuk ka folur si zëdhënës politik i spakut. Ai nuk ka vepruar, me mos veprimet e ti ka shërbyu Edi Ramës. Dhe nëse ka një përmëndur asia. Po s'më ka përmëndu kraja mua. Më përmëndi kraja. Në është personale, juaj. Në është personale.